Sot është një natë vërtet për mua që do të kemi mundësinë të flasim për STEM, për shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë, por jo vetëm, gjithçka tjetër që del nga këto sfera të jetës tonë të përditshme apo jo, do të jenë ato që diskutohen. Do të flasim bukur shumë për teknologjinë, për gratë në teknologji dhe për faktin që po arrin suksese të mëdha. Një nga këto është edhe një prej inxhinierëve më të hershme të Kosovës dhe po kështu prej programuesve të para shqiptare, Teuta Sahatçia, cila së fundmi ishte në Amsterdam dhe tani sapo u kthye nga Tirana. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Tirana mirë, ngrohtë? Tirana bukur. E bukur, vërtet. Sa po u ktheve, pra thash atje nga Tirana, ku ishe pjesë në forumin ekonomik të grave G100 në kuadër të një turneu balkanik po. Që po zhvillojnë. Çfarë ndodhi atje? Po, atje më ftuan që të jem në panel me gratë prej gjithë regionit, dhe tema e panelit ishte mundësitë e bashkëpunimit për biznes të grave në region. Temat e cilën unë e ngrita aty ishte nevoja që në secilin prej shteteve, po edhe në gjithë regionin së bashku, duhet që grat afariste, po edhe të gjithë tjerë, të pajisen edhe me dije tjera, dije digitale të cilat koha e sotme i kërkon. Sot nuk mund të paramendohet as një biznes ekzistues, e lërëm o bizneset e reja të cilat kanë dalë si nevoje kohës e transformimit digital pa këto aftësi digitale. Ne i kemi pa gjatë kohës e Covidit që u përshpejtu kërkesa, u përshpejtu nevoja e digitalizimit, ku për një herë i gjithë arsimi u kthy në një arsim online, ku shëndetësia u kthy në online, ku vakcinat i prenotojshim, i regjistrojshim për me shku për mes portalit e Kosova e tjera. Do të thotë, në Tiran ke një konferencë ma e madhe, është një konferencë që mbohet që një kohë, është forumi ekonomik i grave, dhe kjo në fakt këtë vit ishte e pasuruar edhe me vizitën, me sponsorimin edhe prej organizatës G100. Organizata G100 është një organizatë mbar botërore, gratë më të suksesshme në biznes, në art, në edukim, në diplomaci e tjera. Dhe gjatë kësaj kohë ishte një turne në Balkan, në regionin ton. Dhe organizatorët pas krejt vizitave në Balkan, erdhen pas 3.000 km që kanë udhëtu, ishin edhe në Kosovë, ku isha pjesë marrëse në takim, dhe pas asaj... Unë bajt edhe një darkë në Kosovë. Unë bajt një darkë në Svisë. A do më thënë kjo që gratë e Kosovës do t'jenë pjese G100-shës? Po pa tjetër, pa tjetër. Aty mendoj që duhet i jepet një merit edhe Mirlinda Kusarit, sepse ishte ajo e cila e soli këtë G100-shën në Kosovë dhe i dha mundësi që edhe grave afariste, grave nga fushat e ndryshme të jenë pjesë e këti rjeti mbar botnor. Është një rjet i cili përveç G100-shit e ka edhe She Economy. Është përse një organizat e fuqishme që i ndërlidh, që e ndërton një rjet mbar botnor, një mënyrë të mentorimit të start-upeve, dhe ndim të bizneseve ekzistuese që të, që që thojnë scale up, që të ngriten, që të fuqizohen dhe të rjetëzohen. Unë aty fola për digitalizimin, fola për nevojen që të edhe në aspektin institucional, po edhe në aspektin biznesor, edhe në aspektin e bashkëpunimit me organizata, që të fuqizohet edukimi digital, që të fuqizohet infrastruktura digitale dhe në këtë mes që gratë të jenë pjesë e rëndësishme e kësaj. Se mendoj që nuk ka zhvillim të duhur shtetënor, social, ekonomik, në qoftë se gjysma e popullsisë është jashtë rrjedhave. Absolutisht po, por çfarë përfitojmë si vend, nëse arrim të kemi përfaqësuesit ta, nëse arrim të jemi pjesë G100-shës?
Mendoj që në cilën do organizat mbarë kompëtare, qoftë kjo gëniqin, apo qoftë Women in Tech, të cilën une e përfaqësoj dhe jam ambasadore e Women in Tech Degës në Gjako, në Kosovë. Në Kosovë, në fakt e ndërlidh, jo vetëm rjetëzimin, jo vetëm që e fuqizon në rjetin, po në fakt koordinon politikat, koordinon veprimet, koordinon pjesëmarrjen e grave dhe vajzave të Kosovës në aktivitetet të ndryshme. Tash së fundit në Amsterdam isha shumë e lumtun që së paku ideja bajra, se una i propozova shumë gra dhe vajza prej Kosovës, po konkurenca ka qenë në se cilën prej kategori, ka pas mija konkurent, se cila mai mirë se tjetra, dhe ideja bajra arriti që të jetë në mesin e 5 tinejgjereve të cilët aspirojnë të bëhen personalitetet rëndësishme në fushën e teknologjisë. Ishim së bashku me ideën, ishte edhe Jehona si pjesë e Women in Tech Kosova në Amsterdam, jo vetëm që morëm pjesë në Expo, që është një prej organizimeve për Digital Transformation Week Europe, është java e transformimit digital evropian që bëhet rregullisht në Amsterdam, ku patë mundësi të ndëgjojmë personalitetet të ndryshme prej cyber, prej inteligjencës artificiale, prej blockchain e tjera, po ishim edhe të dyjat prezentuam në këtë panelin, në pjesën e Women in Tech Global, një lëvizje mbar kompëtare, dhe ne të dyja prej Kosovës ishim aty si prezentuese, të paneleve, ideja ishte njëna prej përfituseve, prezidentja Vjosa Osmani ka qenë në samitin që kemi pas samitin global në Paris, dhe në fakt Kosova 4-5 herë u përmend. Prej regionit ton, asnjë shtet tjetër nuk u përmend, ndërsa Kosova dhe mendoj që edhe kjo tregon që pjesëmarrja të qenit pjesë e këtyne rjetëve e ka rëndësin. E ka rëndësin ekonomike, e ka rëndësin të rjetëzimit digital, të stemit, të inxinjerisë, të matematikës, të teknologjisë, po e ka edhe pjesën diplomatike, cilën unë nuk mund të haroj. Se në qose Kosova, e cila endës është pjesë e OKB, se tjera e tjera, përmendet 4 herë mbrenda një ngjarje të madhe ndërkombëtare, mendoj që ne e kemi kry një pjesë të detyres tonë. Me qenë se e përmendit ideja Bajrën, do të doja që përderisa flasim për Women in Tech, të nisim më shumë më të. Me qenë se ishte, sigur e përmendit, një nga 5 finalistët në kategorinë adoleshentët aspirues të qimimeve për Evropën në Women in Tech. Qëfar do më thënë? Unë e kuptoj që kjo do më thënë se po arrin suksese vajzat e Kosovës, qikat e Kosovës, po çka do më thënë për te i kësaj? Fakti që një vajzë e Kosovës, një vajzë e re nominohet për të marrë një çmim evropian. Po, një garë shumë të ngushtë. Në një garë shumë të rëndë. Ideja në fakt është një vajzë jashtëzakonshme, është një vajzë e cila përveç studimeve të cilat është duke i kry në Britani, e ka edhe një organizat, organizata që quhet Based in Science, po është edhe pjesë e kësaj pjesët të rive në Women in Tech Kosova. Ka mbajt konferenca, mban organizimet të ndryshme, ka mobilizu të rrit në komunat të ndryshme të Kosovës, të rrit para regjistrimin në fakultet, apo në fakultet që të orientohen në STEM, të orientohen në degët të zgjedhin inxinjerin, matematikën, shkencën si profesionet të tyre të ardhshme, dhe mendoj që ndonë se me moshë shumë re, ende është në tin, është një 18 vjeqare, po është duke bërë një punë me vërtet mirë në Kosovë, po edhe në nivelin ndërkombëtar. Shumë gjë e mirë, po ka ideja të tjera Kosova? Pa tjetër që ka, pa tjetër, ka shumë. Dëshiroj ta përmendi edhe Jora Zenilen, e cila në fakt e hapi
këtë Balkan Web, Balkan Summit, Western Balkan Summit, dhe Jora është gjithashtu, edhe ajo është pjesë aktive e Jona, të cilën shumë e çmojmë, është jo vetëm duke arritur sukses për veti, po është duke mobilizu edhe vajza tjera në përzgjedhjet të karierave të tyre të ardhshme në teknologji dhe në fakt mendoj që po ndërton së bashku me vajza tjera po ndërton një rrug të mirë. Edhe ajo e ka organizatën Qikat në STEM dhe mendoj që të gjitha këto në fakt e fuqizojnë, e ngrisin atë vedien, e ngrisin atë idejen, e ngrisin ato që po, në qofse Teuta ka mujtë, në qofse ideja mundet, në qofse Jora mundet, edhe une mundet. Pra ndaj mendoj që donë se janë me moshtre, janë duke ndimu, duke bërë një punë shumë të mirë. Po mi, kush duhet që të motivoj këto qikat e reja të Kosovës që të zgjedhin drejtime STEM? Shkencë, teknologji, inxhinieri, matematik, si baza për të zhvilluar, duhet jenë prindrit më syqel, mësuesit, apo të gjithë nga pak, edhe më shumë të ato vetë? Mendoj që është kështu multidimensionale, dhe kur po flas për këto vajzat e reja, po më kujtohet, kur une isha në shkollë të mesme, kom qenë në një shkollë të mesme shumë speciale, kanë qenë vetëm 3 qasi lloji në Kretë Jugoslavinë, ka qenë gjimnazi matematikor, gjenerata e 6, dhe në krejt gjeneratën unë e kom qenë vetë një vajzë. Një gjenerat para mjes ka pas fare vajza, ka pas edhe profesor të cilët dekurajojshin vajzat, se matematika është pak e rond për trunin e vajzave, zgjedh diçka më të lehtë, po edhe në fakultet ashtu, por kur shkova në fakultet, po, deri vonë, por në fund të vitit të kaluar, isha eftuar në fakultetin tim, në fakultetin e elektros, që t'ju flas studentve. Me thonë të drejtën, kur hina, edhe i posh aty 54% ishin vajza. Mu kranes mu qunë. U gëzova shumë, se ishte komplet një pamje tjetër prej pamjes kur une kom qenë studente, ose une kom qenë nxënëse. Dhe mendoj që në këtë aspekt ne duhet të punojmë, sepse është ngrit vedia për marjen e profesioneve. Po në anë tjetër, kur t'i analizojmë numrat, e shohim që numri i vajzave në mënyrë eksponenciale bjen kur e kryn fakultetin. Numri i grave dhe vajzave në start-upa apo në pronaret bizneseve, meniherë bjen shumë. Numri i grave, i vajzave që janë në fakultet, që janë mësimdhënëse, apo në vendet udhëheqëse, është ende i vogël. Do të thotë që ky vetëdijsim duhet ta gjejmë pse. Pse po dekurajohen? Është fat i mirë që ka më shumë vajza në shkolla që po e zgjedhin, po janë më të mira në matematikë. Po. Tash, ta kisha qu atë profesorin tem i cili thaj ke zgjedh diçka më të lehtë, nuk ka matematika për çika. Mi thonë, atë e këqyre tash. Po, në anë tjetër duhet të vazhdohet të gjindet arsyja, pse nuk ka inkurajim. Do shta, gjatë shkollimit, një pjesë e madhe më varet prej aftësis tone, personale. Po, në anë tjetër, kur del në tregun e punës, kur del në tregun e kur dikush tjetër duhet të përzgjedhë ty, kur dikush ka me ta vendos atë me ta varën qaf a meritona jo, që më varët prej dikuj tjetër, atëherë përshijet a ndikimi i paragjykimeve, ndikimi i njerëzve, edhe përzgjedhja në vendet udhëheqëse të burrave edhe të djemve. Pra ne mendoj që në aspektin institucional duhet të punohet, duhet të jipën bursat, edhe mendoj që është fati i mirë që është ndonjë pjesë e buxhetit për bursa për vajza, të organizohen sa më tepër aktivitete të cilat e ngrisin atë vedije, të cilat i tregojnë vajzave që po, qofse Jora, qofse Ideja, qofse Elca, qofse të tjerat, mund të bëjnë, që se Teuta e ka bo para në shekullin e kalum, pse mësme e boti.
Dhe edhe në nivelin kombëtar, në nivelin ton kosovar, është tepër rëndësishme, po në qofse kjo ndërlidhet me nivelin ndërkombëtar, hapët një perspektiv komplet e re, kur ato munden mi bo pitching të ideve të veta para një bilioneri të Amerikës, të Sharjahut, të vendeve tjera, atëre na po e qelim një derë të madhe, djemve dhe vajzave të Kosovës. Dhe pikërisht ndërlidhemi te ajo përgjigje ju më herët, në çdo organizatë ndërkombëtare që ndërsohemi, janë këto mundësi. Tash të dalim te Amsterdami, ku ishit pjesë e ndarjes së çmimeve për Evropën të organizatës globale Women in Tech, po edhe në panairin evropian të teknologjisë. T'ju shfrytëzojmë më tepër, t'ju shfrytëzojnë çikat e Kosovës më tepër, juve si Women in Tech, por edhe të tjera organizata që mundsojnë diçka të tillë, që të shkojnë panaire ndërkombëtare, në ngjarje ndërkombëtare të shohin se nëse mundet bota, mundemi edhe ne. Si ishte përvoja ju atje? Përvoja është e mirë, përvoja është fenomenale, tepër e mirë, po gjithmonë ekziston ajo vështirësia financiare, si të shkohet aty. Për Kosovën është puna e vizave, diçka të cila në shtetet tjera asë nuk e kanë në listë të problemeve ekzistuese. Dhe aty mendoj që duhet të gjendet mënyra se si të ndihmohen, që t'ju hapet perspektiva, që të shohin. Po në anën tjetër, kjo koha e revolucionit të katërt industrial, apo e transformimit digital, në fakt na ka mundësu që edhe në qofse nuk mund të marim pjesë fizikisht në disa ngjarje, në disa aktivitete, në secilën prej tyre po ka mundësi të pjesëmarjes edhe në formë hibride ose në formë virtuale. Unë çdo herë edhe në kohën kur isha ambasadore atje në New York, pandërprej ju kom shpërnda linkat, ju kom shpërnda ftesat, edhe bizneseve në Kosovë, sidomos vajzave, që të marrin pjesë në këto pitching, që i thoj, në kërkesat, në prezentimin e ideve të tyre ndërkombëtare në vendet e ndryshme. Bile, në kohën kur isha në New York, kom pas organizu javën e IT-s kosovare në New York, ku kanë qenë tëftume 15 biznese kosovare të IT-s, kanë qenë edhe 5 komuna tjera, edhe oda amerikane, dhe kanë marë pjesë në Smart Cities New York. 3 dit, 1 dit ju kom pas organizu takim me investitor super të mëdhaj, në zyret e konsulatës edhe ditën e fundit takim me diasporën ton në mënyrë që të vendosin kontaktet, që të zgjanojnë punën e tyre. Gjatë asaj kohë kom ftu në Kosovë edhe bizneset amerikane, të cilet kanë ardhë edhe janë taku me bizneset tona në mënyrë që... Dhe kemi pas një bisedë zbashku në emisionin Bonbon me një përfaqësues të bizneseve amerikane, po. Sakt, qashtë, po, faleminderit që më kujtuat, po, ka qenë edhe mysafir të ju. E përmende që sot mund të bëhen shumë çka online, në fakt, ne vërtetuam këtë në praktik më shumë ti para 2 vjetësh, por dhe në vazhdim, se e pamë së mirë dhe letësht. A ju bo normalja e re. U bo normalja e sot me. Po, për të realizuar atë, duhet me pas pari internet. Edhe me pas internet mirë. Në Kosovë, në fakt, e kemi thënë shpesh që shtrirja internetit është e mirë, 97-98% të teritorit të vendit, që ka dhe shtetet rajonin që nuk e kanë të njëjtën shtrirje të internetit. Po në aspekt të shpejtësisë e internetit, ne jemi keqë, sidomos të internetit mobil, se në internet statik, fizik, si të themi në shtëpi, është pak më mirë se rajoni. Pse kështu, ja unë i kam nxjerrë, në faktu e në disa grafika për shtetet e rajonit, interneti fix edhe interneti mobil, unë i kam edhe këtu në telefon që t'i kemi për diskutim. Për internet fix, pra këtë internetin e shpis, Singapori është i pari në bot, 219 është shpejtësia, 219 megabit për sekund shpejtësia mesatare, e downloadimit, e shkarkimit, ndërka që ngarkim, ata e kanë 183.5 megabit për sekund.
Tash dalim te rajoni, download për internet fix, internet shpis, Serbia është e para në rajon, 53.7 megabit për sekund, Kosova është e dyta, 45.8 megabit për sekund, shkon Mali, Zi, Shqipria, Macedonia, Bosna, edhe ja fundit Afganistani me internetin më dopt në bot. Ngarkim, në upload, ne jemi bukur dopt, 9.4 megabit për sekund. Kalojmë te interneti në mobil, për download, Norvegjia është e para në bot, 122.8 megabit për sekund. Edhe për upload, për ngarkim, 16.8 megabit për sekund e ka Norvegjia. Tash, në internet mobil, në download, e para në rajon është Macedonia, me 62.5 megabit për sekund. E dyta është Serbia, 24.1 megabit për sekund. Vazhdon Shqipria, 32.2, Mali i Zi, 28.9, Bosna, 22 megabit për sekund, dhe vjen Kosova, 15.4 megabit për sekund. Njëjtë jemi dopt në rajon edhe për upload nga telefoni, pra në internet në mobil me 8.3 megabit për sekund. Pse janë kaq ulta këto vlera në Kosovë? Po, ju e përmendet në fillim që ne shtrirjen e internetit e kemi jashtëzakonisht mirë. Edhe për kohë banori, përdorimi internetit është jashtëzakonisht i lartë. Po. Kjo tregon që ka aspekti njerëzor, ka aspekti personal. Jemi të përgatitur për një për përdorim të internetit. Po në anën tjetër, ky dispariteti, ky ndryshimi i numrave tregon që infrastruktura në Kosovë duhet të rregullohet. Në sot në botë, në shumë shtete po kalohet prej 4G po. Në 5G, në 5G. 5G është komplet një infrastruktur tjetër. Nuk është infrastruktur vetëm e propagimit të valve, po është një infrastruktur ku paketat e informacionit edhe në internet është e bazuar. Ne nuk e kemi ende këtë infrastrukturën 5G në Kosovë dhe kjo e tregon, këto shumë mire pas keni marrë me numra, kjo e tregon që Kosova urgentisht duhet të pajisët me infrastrukturën digitale, me infrastrukturën e 5G-s. Sepse në ndërkohë të tjerët mund të na kalojnë, po. Se në qovë se nuk e ki infrastrukturën, nuk mjafton që është dëshira, nuk mjafton që ki shtrirje, ti mund është me pas shtrirje sa dush, por në qovë se infrastruktura digitale nuk është e aftë, nuk kemi 5G, atëherë mbesim pa i shfrytzu të gjitha mundësit. Në fakt, interneti sot është duke u shëndru në një të drejt njerëzore. Të gjitha shërbimet janë duke kaluar në shërbime online. Po. E kemi edhe na këtë i Kosovën, e kemi, sot nuk mundesh me paramendu, mos me kry pun prej shpise, bon edhe transakcionet bankare prej shtëpise, thir taksin, e prenoton, sot biletën e bleva online prej Tiranës për me ardhë. Po, edhe agjencisë po japin me biletat printuara. Jo, edhe pse duhet të shpenzohet letra. Dhe krejt kjo tash kërkon infrastruktur tjetër, kërkon 5G-në. Kërkon përdorimin e blockchainit, kërkon përdorimin e inteligjencës artificiale, inteligjencia artificiale automatike shkon me big data, kërkon web3-shin me u përdorë, sot edhe arti në fakt është duke u shëndru në art digital. Dhe e gjithë ky zhvillim që përbohet në botë, pa tjetër duhet të reflektohet edhe të na, për ndryshe mbesim brapa. Po mi, kush e ka për obligim? Ja, për shambullë, përmende që se kemi 5G-në, e kemi në adel që kemi internetin mesatari, këto shpejtësit mesatare më të vogla. Po, ja, për shambullë, për internet mobil, Serbia nuk ka 5G, asë Shqipëria nuk ka 5G, po asë Bosna-Hercegovina nuk ka 5G, po të gjitha janë më lartë se ne, edhe me LTE, edhe me 4G, edhe me 4G. Janë më shpejt se të ne në Kosovë. Po hajtë alëm këtë, se është problem që duhet asë gjithin ata që paguën. Operatort, po. Edhe po më duke që paguën shumë shtrejt, bazu në
shpejtësinë e internetit. Po mirë, ta te i kalojmë këtë. Mali Zi edhe Macedonia kanë teknologjin 5G edhe kanë funksion në disa lokacione, jo në gjithë territorin. Shqipëria, Kosova, Serbia dhe Bosnia, sa unë kam informacion, janë të vetmet në rajonin tonë që nuk e kanë teknologjin 5G. Kush duhet ta sjellë atë? A duhet qeveria, t'ja shtojmë edhe një hall qeverisë, apo të presim nga këto operatorë? Po, shqyqo, na një operatorë kemi operatorin publik. Po. Tjetrin kemi operator privat. Në fakt, do duhet që të punohet në qoftë se flasim për postën për valen, atëre ishdo është vala me Ungrit edhe me funksionu, me apliku këtë 5G-n, ndërsa për operatorin privat më varet gjdo herë edhe prej kërkesës, edhe prej aftësis tonë për me pagu e tjera, por pa marë parasysh teknologjia kur hecë për para, ne nuk mund të mbesim brapa sepse mbesim keqë. Në anën tjetër, mendoj që ka do zhvillimet mira edhe mbrenda në Kosovë, është UBT-ja e cila ka të instalu me 5G-n mbrenda teritorit të them të kampusit vetë, disa prej hoteleve kanë nisë të përdorin 5G-n për mysafirët e vetë, që ta transformojnë signalin dhe t'japin shërbimet të cilat i afrohen 5G-s, do më thonë që ta ngrisin këtë kualitetin e përdorimit të internetit mbrenda hapsirave të veta. Po sidoqoftë, infrastruktura, në qose nuk e ke infrastrukturën, e nevojshma atëhere mbetesh mbrapa në secilën prej mundësive të zhvillimit të mëtejsh. Tani këtë që po flasim, ne duhet në këtë kohë s'kemi 5G kur shtetet shumë dopta ekonomikisht ose të barabarta me ne kanë arritur këtë gjë. Por nëse ne do të kishim shkuar në hapin që është paramenduar para shumë vitesh, besoj se do të kishim punë të më mirë. Mos gabofsha, duhet këtë qenë 2004 ose 2007. Ka qenë një premtim elektoral në Kosovë, një subjekt politik i cili nuk pati marë vota në atë kohë, por veç për këtë propozim do të kishte qenë e jashtëzakonshme. Wi-Fi në gjithë territorin e Kosovës, falas. Nëse do të kishim arritur këtë në 2004 ose 2007, ku do të kishim qenë sot? Si duket ka qenë premtimi parakoshëm, ka qenë premtim të cilën nuk e kanë kuptu. Po të kishim qenë ma vizionar, edhe po të ishë realizu, mendoj që ka aspekti teknologjik, do të kishim qenë shumë ma përpara. Po në anën tjetër, ky premtim ka vazhdu edhe në vitin e kaluar, edhe përparim Roma ka premtu, edhe këtë pjesën e Smart City edhe Digital Transformation, ja kom punu në. Okej, për kryetarin aktual të Komunës Prishtinës? Po, ka qenë një kontributi imi, kom pasëftu edhe organizatat edhe kompanit, edhe kom thonë që është mirë që të nisim të mendojmë, sepse cilit do prej kandidatve, kur t'ja nisme e përmend Smart Cities, transformimi digital e tjera, të gjithë tjertë do t'a përqofin atë idejnë edhe do të vazhdojnë. Prandaj është në të mirë të gjithëve. Edhe jo me lumtun që kjo Smart City tashmo veç ka marë ato hapat e parë, është në zhvillim. Janë projektet e cilat përbohen me Bankën Botnore, me EBRD-në, UNDP-a është undimu, që Prishtina të shëndrohet në një qytet të menqur, në një qytet me konektiviti, me një ndërlidhje, në një qytet ku përmes shërbimeve smart të menqura, do të bëhet kursimi energjis, do të bëhet kursimi ujit, do të bëhet ndryqimi ma i mirë, do të bëhet në me thonë, plot shërbime
të cilat do të ndihmojnë qytetarin, ku në fund të fundit të gjithë këto zhvillime teknologjike duhet ta kenë në qendër qytetarin e jo të jenë teknologji për shkak të teknologjisë. Po pra, se për këtë ekziston teknologjia. Për njeriun. Thot jeta e njeriut. Po zonja Teuta ju ka marr malli për New Yorkun? M'ka marr malli për New Yorkun. Kanë qenë 4 vite të mrekullueshme në New York. Kanë qenë 4 vite të rënda. Se kom thonë shpesh, misioni New York është një prej misioneve më të vështira. Sepse në cilin do vend tjetër, shkon në vendin i cilit ka njoft. Po. Ambasadori në Washington, në Berlin, në Londër, shkon në shtetin e njoftun, i dorëzon kredencialet, prezidentit, edhe i ka të gjitha privilegjet. Në New York, misioni në New York, ndonë se quhet konzulat, në fakt është një mision të Kombet e Bashkume. Po, kur do të shëndrohet? A duhet të apresim që të na njoh, që të bëhemi pjesa OKB-së, që të shëndrohet në ambasadën e... Në mision permanent. Po pa tjetër. Apo ta realizojmë tani? Ajo nuk mund të quhet mision permanent, në që se nuk je antar. Antar i OKB-s. Por, mendoj që diplomacia jonë duhet të jetë shumë syqel, edhe shumë ma vigilant, shumë ma aktive tash, duke pas parasysh uljen e fuqisë Rusisë. Se në Kombet e Bashkuara, Rusia është antar permanent, një prej pesve dhe ka fuqin e vetos. Po me tentimin e pushtimit të Ukrajines, me luftën në Ukrajin, fuqia e saj diplomatike ka ra, fuqia e saj në mesin e antarve ka ra. Prandaj është mëkat që misioni në New York nuk është në fokus që të fuqizohet, që të dërgohen shumë më tepër, që të ketë më tepër financa, që të ketë më tepër diplomat aty, më tepër ndërlidhje me misione tjera dhe të shfrytëzohet ky momentum, sepse asnjë momentum nuk zgjat pa kufi. Në këtë momentum që të aplikojmë, që të shqojmë të bëhemi antar të OKB-s, të bëhemi antar të Këshillit të Evropës, të bëhemi antar në organizata tjera të cilat pak vite më parë nuk kanë pas atë mundësin për shkak të fuqisë Rusisë në Kombet e Bashkume, ndërsa në Këshillin e Evropës, edhe në Këshillin e Evropës Rusia është tash jashtë, është momentumi tepër i mirë, dhe të mobilizimit të shëndrimit të Kosovës në antar të Kombeve të Bashkume. Me qenë antar të Kombeve të Bashkume, du të kishim qenë antar edhe të ITU-s. ITU-ja është organizata e telekomunikimit, përmes të cilës sot du të kishim domenin tonë. Ne ende nuk kemi domen, ne ende i kemi allotments, edhe ju si televizione, i përdorë një allotments të shteteve tjera, sepse Kosova ende nuk e ka, për broadcast nuk i ka, nuk është antare e ITU-s edhe nuk mund të përdorë. Numërin e Kosovës 33, menzi është marë, falë një marveshje me Serbinë, në të cilën është leju marja e ITU-s. Për ndryshe ne nuk kemi qasje në ITU. Prandaj unë mendoj që antarësimi në Kombet e Bashkume nuk është diçka fancy që është interesant me qenë. Por në fakt të hapë mundësin me qenë antar të organizatave ku nuk ki nevoj me shiqu listën e shteteve dhe mos me e gjithë Kosovën në për banka, në për organizimet të ndryshme, po që automatikisht lista e Kombeve të Bashkume, pastaj do t'i kish përfshije dhe do t'i kish e qenë antar në secilën pytyne. Cilat janë këshillat që ju ke dhënë pasardhësve tuaj në postën e ambasadorit New York? Ose a ju kanë thirrë ndonjëherë për të marrë këshilla nga ju? Fatkeqësisht nuk më kanë thirrë. Kur është ndryshuar qeveria, unë e kam shkruar një email ministres së re, duke i shtu aty në sisi edhe një grumbull të diplomatëve tjerë, duke i thonë që gjatë 4 viteve sa kom shërby në New York, 15 herë kom pregadit takimet për Këshillin e Sigurimit për Kosovën. 15 herë jom taku me se cilën për ambasadorve aty prej misioneve permanente, duke i folë për Kosovën, duke i tregu të arriturat e Kosovës, duke kërku prej tyre që
që të mbrojnë, që të kërkojnë antarësimin e Kosovës. Fatkeqësisht asnjëherë nuk ju ka dukë e rëndësishme me mftu. Se cim për ambasadorët personalisht e kom njoftë. Po, si duket, nuk e kanë po atë arsyshme me e thirë. Po, cilë do ambasador që ka shku pas meje, une i kom dërgu, i kom vendos në kontakt me ambasador tjertë, i kom vendos në kontakt me organizata tjera, edhe kom tentu me vazhduat kontributin tim për shtetin tim, se ajo nuk më varët prej asnjë partije politike, nuk më varët prej asgjë, ne kemi borxh këtij shtetit edhe unë e ndjej atë si një obligim timin, kushdo që e pranon mirë, kush se pranon, s'kam çka më bëj. E po Kosova zyrtarisht në OKB nuk është, po një kompani kosovare është në OKB. Është Radio Televizioni 21, edhe Halili. Halili është i mrekullueshëm. Besam mos haroj që fal çasaj punës time dhe diplomatëve të mi, edhe vena e Kosovës, po. Për herë të parë dhe të vetme, në historinë e Kombeve të Bashkume, është vendos në tavolinën e Kombeve të Bashkume nga ambasadori japonez, që e ka shashtris ambasadorin rus, po ajo si boni punë. Ajo ka qenë e bukur dhe është diskutu shumë gjithandej Kosovës. Zënja të utë, të falenderoj shumë. Që sonë të erdhe dhe kalove këtë mbrëmje bashkë me ne dhe shikuesi ta. Shumë falim derit. Jurem shumë suksese. Punë të mbarë dhe juve. Vizdashë vërtet në atësi për mua, bisedua me zonin të Uta Saad Qia. Liste gjatë e për të përshkruar se qëfar ka bërë deri me tani, veç po themi se tani është drejtoreshe Women in Tech Kosova dhe ambasadore e kësaj organizate për Kosovën, ambasador në fakt e Kosovës në Women in Tech në nivel ndërkombëtar. Në këtë qasë do themi faleminderit për miqtë anafarist dhe më pas ju do të shihni një rrëfim për vendet ideale për të jetuar në planetin tokë.